Po, mbetem i pak të asociacionin. Zoti Kurti ka vendosur 6 kushte javën e kaluar për asociacionin. Një ndërta është që asociacioni hynë në fuqi pasi Serbia të njohë Kosovën, që është edhe kushti më i rëndësishëm. Dirim tani, Zoti Kurti ka refuzuar që të pranonte të diskutonte për asociacionin dhe i gjithë presioni ishte ndaj tij. Tani duket sikur Zoti Kurti ka pranuar dhe planin e Brukselit, ka vendosur dhe kushtet për asociacionin dhe thot, hajde të flasim dhe presioni është kthyer nga Vučić? Jo, absolutisht. Kjo tregon që edhe Zoti Kurti në një farë mënyrë është ende i paqartë. Ende i paqartë për mënyrën se si do sillet me asociacionin, për mënyrën se si kanë humbur kohë, për mënyrën se si vijat e kuqe nuk kanë vepruar në Kosovë. Në sensin, në këto momente, Kosova duhet kishte një qëndrim të përbashkët. E diçka që kemi thënë dhe herë tjetër. Mbas kthimit të gjithë strukturës legale të asociacionit nga gjykata kushtetuese, gjykata kushtetuese e Kosovës ka dhënë parimet se si... Mbi të cilat duhet të ndërtohet. Si të ndërtohesh, po dhe si mund të riparohesh në këtë rast. Dhe paraardhësit e Zotit Kurti, gabimin më të madhe kanë që kur shkuan të afirmosin, sepse duhet të dini që firma e presidentit, e kryeministrit dhe ministrit të jashtëm kanë fuqi shumë të madhe. Dhe ky është momenti i prioritetit që kanë serbë. Nuk mund të tërhiqet pas ajo firmë nëse ndryshon kryeministri. Dhe ata për para se të bënin këtë akt, duhet ta pajtonin me gjykatën kushtetuese, duhet ta këshillonin me gjykatën kushtetuese. Një fenomen që ka ndodhur dhe ne, po krejt ndryshe në strukturat tjera. Jo, përveç është e vetë për shumë gjëra, për dekretet që shkonin ke Zoti Meta. Do të thënë, nuk dakordoheshin që më përpara, por shkonin në momentet që ishin mbaruar nga pjesa e majorancës. Dhe kjo shpjegohet dhe mënyrën që